Duke parë rritjen e numrit të konsumatorëve për shërbimet e ujësjellësit në këtë periudhë kur po mbizotrojnë temperaturat e larta, kompania regionale e ujit bifurkacioni në Ferizaj ka filluar të ndërmarrë masa për keqpërdoruesit e ujit. Shkëlzen Selmani nga kjo kompani thot se për të ruajtur rezervat e ujit për periudhat e mëtejme, kanë filluar të shtojnë kontrollin si në zonat urbane, ashtu edhe në ato rurale. Sipas tij, keqpërdoruesit e ujit përveç që do të shkyqen nga rrjeti ujësjellësit, ata do të përballen edhe me gjykatën. Na kemi marrë disa masa, kemi ekipet në terren, 4 ekipe kemi në terren, ku do të vazhdojnë edhe në mbrëmje prej javës së ardhshme që t'i kontrollojnë edhe zona tjera si urbana ashtu edhe ato rurale. E çfarë masa konkretisht ne keni ndërmarrë? Aty ku vena që është keqpërdor uji, jo vetëm ata që nuk e kanë me ujmac, por ata të cilët e kanë me ujmac e shfrytëzojnë ujin më shumë se sa që e nevojitet, na do të marrim masa tek shkyqja edhe apo edhe te ndoshta pa ditë në gjykatë. Në kompaninë bifurkacioni thonë se tani për tani nuk vëret mungese e ujit në komunën e Ferizajt. Mirë po theksojnë se kjo gjendje mund të ndryshojë nëse uji keqpërdoret. Në zonën urbane edhe në pjesën që kemi ujësjellësin e Pleshinës është furnizimi me ujë i mjaftueshëm për gjithë qytetarët e kësaj zone. Ndërsa në zonat rurale, të cilat janë me poseta, ka mungesë pak më shumë të ujit për shkak që ato rezervuar nuk po mbushen me ujë, pra ato në zonat rurale është pak më keq puna, po nëse nuk e keqpërdorin, edhe në zonat rurale ka me pas ujë mjaftueshëm për qytetarët tonë. Po apeli im që ujin e pishëm mos ta keqpërdorin për vaditje apo për gjëra tjera, sepse ka qytetarë sidomos nëpër zonën urbane, nëpër ndërtesa që nuk mundet me shku shtypja e ujit nëpër katet e larta banesa. Kompania regionale e ujit bifurkacioni kërkon nga qytetarët që ta shfrytëzojnë ligjin për faljen e borxheve, i cili do të përfundojë më 1 shtator.